Vajza ime po largohej nga kjo botë. E pash ishte e zbehtë, e përgjumur, dhe atëherë kuptova se vajza ime po largohej nga kjo botë. I pëshpërita në vesh, zemra ime fluturo. Mami yt tani është e qetë. Çdo ditë zgjoheshim në të njëjtën kohë dhe hanim mëngjesin së bashku. Ajo i pëlqente shumë hurmat, bajamet dhe kosin e frutave. Kur rrinim në divan, ajo lexonte çfarë kishte shkruar. Dhe shkrimet që kishte shkruar gjatë natës. Më pyeste se si dukeshin dhe mua më pëlqenin shumë. Më dukeshin të gjithë kapitujt e bukur, edhe ata që ishin më të vështirë për të kuptuar. Po, flisnim gjithmonë për vdekjen. Për çfarë mund të ndodhë më vonë? Ajo ka pozicionuar deri në fund, deri në ditën e fundit të jetës së saj. E ka falemdëruar Zotin gjithmonë. Thoshte, nëse ky është fati im, atëherë unë e pranoj. Nëse kam ende diçka për të bërë, Zoti do të më lërë këtu. Nuk u ankua asnjëherë. Më thoshte me lutje, "Të lutem mami, mos më lër asnjëherë. Nuk mund të largohesh nga kjo botë përpara meje." Kjo gjendje zgjati rreth një vit e gjysme dhe ditën e fundit të jetës së saj e pash që kishte ndryshuar komplet. E pash të zbehtë, të përgjumur dhe atëherë kuptova se vajza ime po largohej nga kjo botë. I pëshpërita në vesh, zemra ime, fluturo. Mami yt tani është e qetë dhe ajo u largua, por me shpirt ajo ende qëndron këtu dhe du të qëndroj gjithmonë. Sëmundja saj më bëri të kuptoj se duhet të pranojmë fatin ton. Por edhe të luftojmë ndonjëherë, si dhe t'i besojmë gjithmonë mjekëve dhe Zotit. Vajza ime më ka mësuar të jetoj. Këto janë kujtimet e nënës së Nadia Tofas. Nadia ishte një gazetar e njohur e medias dhe televizionit në Itali, e cila ndërroi jetë në moshën 40 vjeçare prej glioblastomës, një tumor i rënë në trunë, pas një lufte të gjatë me sëmundjen. Fjalët e mësipërme janë ato të nënës së saj, e cila u kujdes deri në ditën e fundit të jetës së saj, sikurse do të bënte çdo nën për fëmijën e vetë.